Përsëri drejt për drejt në koha për të zuar të shmën hapësirën e telefonatave të qytetarve. Numri ynë i telefonit është i afishuar në ekran. Është kjo një hapësirë për qytetarët për të shprehur opinionet e tyre, patjetër edhe për çdo shqetësim konkret që ata mund të kenë. Presim telefonatën e parë. Alo, mirëmëngjes. Tani shikoj se kemi probleme. Kryeministri e hoqi Artan Lamen se bëri bilancin e banesave shtetërore, 4 vjetësop sa ishin pa regjistruar, të pa hipotekuara. Dhe që kur e shequr ai nuk po bëhet me aplikime për legalizime, që legalizimin që kemi bërë ne në 2009-2021, është faktor djegje arkivave në Berat. Tani kisha një problem tjetër shumë madhosh. Mburet kryeministri me atë të Shpiragut, me naftën e Shpiragut, që nga data 5, 12, 14, 15, në ora 13, i kam dhe me orë të regjistruara, që nga data 5, 12, 14, 15, këtu po na shëndet banesa me 5 shkundje çdo ditë. Shkundje si shkundje të rëndësishme. Ku banoni o zonë? Në Berat. Në Berat, pra në qytet. Në qytet. Po, edhe ndjeni... A i mburet se ata do vjedhi naftën dhe ne do na shkatërrohet jeta. Por që mburet që bënë i gjitha të diskutimat jetë e Shpiragu? Por që mburet? Data 5, ora 14:10. Data 12, ora 15:20. Po shkundje nga 5 shkundje, çdo ditë edhe dje, e njëjta gjë. Në ora 13:45, në datë 14, 13:44 dhe 2:05, 5 shkundje radhë pastaj. Ju falemderit zonj për këtë shqetësim të shprehur, pra s'kam dinë iman, vetëm e vodhën këtë popullin, ai do vjedhin natën dhe ne na shkatërrohet jeta. Faleminderit zonj, ishte qytetarja nga Berati, pra që ngritin shqetësim, tha kemi të filluar të ndjejmë lëkundje në shtëpi, tha edhe oraret. Qytetarja në lidhje me këtë çështje, kalojmë në një tjetër komunikim të drejtë për drejtë me qytetarët këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Më thoni, zonjë. Sa herë në televizionin tuaj? Po. Mi po, lidhur me këta shkënë e Tiranës, si nuk dalin to për Vlorën, to VKM-t? Për çfarë duhet të dalin cilat VKM? Për shpitë. Po, për shkonsin. Lidhu me legalizimet, po nuk dalin. Na thonë që do dalin që shorkori, kemi mbushur artat me gazeta, asë një gjë. Dhe lutem, qoftë në ndimoni, që nëzirin, a i do bëjt e registrimin me shenë, që do registrojnë ku se kam shpinë time? Po ka qëndronë në ajrë, shpia e shenja. Si bëhen këtë gjëra shumë? Pa marrë më propagimi zgjidhe në këtë regjion. Po u lodhë më plakëm, të se murë të një kemi, ne po vdesim. Ne pak jetë nga kanë gjelur. Ku se ti bëj këto? Një flisni nga Vlora, pra... Vlora, po. Nga Vlora. Nuk ka asë një VKM. Shumë rallë një tekstu. Mendoj se e dalin selektive. Unë kësh mendimim. Mendoj se këshush. Kryeministit vëri dorë, mbi këta, sepse jemi stresuar në maksimum. Ku të shkojmë? Ne jemi drejt dekës. Vuaj nga së mundje të rënda, por ama së kemi shpinë tonë, kështë merë. Vetë në dorë ligjën, vetë a e që o të prishin fare, e të jemi të qëtë. Ju faleminderit zonjë që ngritët këtë shqetësim, pra qytetarja që pretë regjistrimin e pronës, më saktë legalizimin në këtë rast, sepse kishte të bënte me proces legalizimi për të regjistruar më pas edhe prona e saj dhe për të marrë certifikatën e pronësis. Do të kalojmë në një tjetër komunikim të drejt për drejt në program, në hapësirën e qytetarëve. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Më thoni, zotri. Ju urojmë për emisionin një herë radhë parë. Faleminderit, më thoni. Dua që në emisionin tuaj, opinion, dje dëgjova atë Fatmir Mediun, që foli për partit politike, për partin demokratike, dhe në fund foli pastaja për Gërdecin. Po? Që e pyeti gazetarja.
More, zotri, që nga 91-shi, gjithë dhe tha që një shifër minimale, 4.000 tonë, tha, duhet kaloni në demontim. Në demontim, po. Ashtu. Po mirë më, kjo pasuri, kush e kështë kryuar? E kështë kryuar populli? Ishte investimi i popullit? Po e kuptoni juve i të rritë që këtu është tradhti, bëhet tradhti ndaj Zeut? Tradhti, po tradhti e ndyrë ndaj Zeut. Nuk e duan popullin shqiptar këta. Nuk e duan Zeun, nuk e duan Shqiprinë. Edhe nuk kanë për ta dashur ata që janë formuar që nga 91-shi deri më sot. Nuk e, është e pamundur. Është e pamundur që Shqipërinë e kanë diskredituar Shqipërinë edhe në botë, edhe bën mirë grekun që Shqipërinë ta glabroi për mirë grekun. Greku, për një person, shiko se çfarë bën me ambasada, me punonjës, me zyrtar, që bën për një. Po sa janë vrarë në Greqi? Çka bërë Shqipëria? Pra ndaja, lutem, Shqipërinë nuk e duan, as të majtët, as të djathët. Faleminderit zotri për opinionin tuaj. Kalojmë në një tjetër komunikim të drejtë për drejtë në program në hapësirën qytetare në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Më dëgjoni? Po, më thoni zonjë. Ju flas si banorët e bashkisë Kolonjë. Po. Në problemin që kemi ne si komunitet e kopshtit. Nikë nga fshatën se të fëmi e të kantonit, që në qëtë, për të të edukatorit ka vizumi. Nuk jo të gjoj mirë, zonjë, cili është problemi dhe njerë të ludhem? Ka probleme me linjen me sa duket qytetarja, kalojmë në një tjetër komunikim të drejt për drejt në program, në hapësirën e qytetarve në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni, zonjë. Përshëndetje, unë desa të shtroja të diskutimin mbi pensionet minimale, duke i krahasuar ato me çmimet, që kur para 10 vjetësh deri tani çmimet e sportës janë rritur 3 herë. Po. I marrë që të gjitha çmimet një nga një, ato që konsumojnë më shumë pensionistët, se nuk blejnë luks, nuk blejnë atë gjërat të shtrejnëta, blejnë vetëm ato që ushqehen. Që të gjitha ato janë rritur 3 herë. Kurse pensionet janë rritur 13-15%. Tani, si mund t'ja dalin këta pensionist? Tani, do ngrien edhe këto të atime mbi pasurin. Ku t'a di unë? Unë vetëm ajo e shkallës që paguan, më merë 10% të pensionit. Do më thënë, energia edhe pastrusja shkallës, shkon 10% të pensionit. Atere, edhe një 15% të 20% dhe shkoj ajo shtesa mbi pasurin, dhe dështohet. Unë së ngellet asin gje për të ushqyër, qëfar të bëjë? A me ndonë njëri se si do jetojnë këta njerës? Unë nuk e kuptoj se si mund të funksionoj një qeveria, një shteta, nuk e di që i ngriti rogat e veta, i kishtë mirë bori që i ngriti administratës e ku ta di unë. I ngriti se nuk i mjaftonin. Na i kishtë 2 milioni, bëri 4, bëri 5, e ku ta di unë. Po pensionisti me 100.000 lek, jo vetëm që nuk i ngriti, edhe si kur minimumi që a dyfishonit, minimumi që a dyfishonit. Qa bëhet në këtë vënd? Si ka mundësi kja vësh plakut, të më thëmë babajt, pensionistët janë prindrit. Prindrit e popullit, që jeton këtu e që punon. Kja vësh këmë në fytë. Edhe më të qash kokë. Si ka mundësi, jo, qeveri shqiptare që nuk është kjo.
po as edhe një pushtus kishte ardhur në këtë mënyrë nuk do ta kishte trajtuar atë të moshuarin e vendit. Ju faleminderit zonjën që e ngritët këtë shqetësim pra për çështjen e pensioneve të ulta dhe kërkesën për ndërhyrje, tha zonja, për rritje të tyre në një mas të konsiderueshme. Një tjetër telefonat, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zotri. Ne po qesa për këta pensionet. Po. Qeveria për vete i rrit 100%, kurse shtresën e tret 5%. Mos valë shtresën e tret e ka më të lartë pensionin në qeveria dhe i mjafton ajo pagje popullit shqiptar. Fukarenjve, thaledinjve që e mbanë me vota në kemë. Si ka mundësi? Edhe po që sa për Fredi Beleri. Po? Fredi Beleri, poli një historial në dijet e report të veja, ajo është për në qeveri, jo këta. Këta i vinë vërdal e vërdal, populli grek, kamrarë, ushtria greke, ne e dim që kemi ikur në formalet. Se sa ka varosur, se sa ka dënuar pa faj. Një në qeveria jo, një ministri jashtë, ma po, krye ministri nuk ka vajtër atje që ti thot atyre, zëtërin, që po bëni, se i vrisni, se keni futur një të pafajshëm burg, tamam për 2 gram drogë atje ka dënuar me vitës tëra, apo ka dhe pafajshëm fare, asë interesot njëri, kurse ata bekër kam namin. Leta zgjedi me që nga kaq burri mirë, ta marin qeverin e tyre atë, Fredi Belerin, atje drejtojnë në bashkisë. Ta duhet të ata me poplën shqiptar. Qeveria jo në duhet tjetë shumë kam ngullë se ta dënoja të ta qoja tje ku është për të quar. Ju faleminderit. Faleminderit juve, zotri, për opinionin tua. E kalojmë në i tjetër komunikim të drejt për drejt me qytetarët në hapsirën e tyre në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, më thoni, zotri. Ndjekim në gazetë, jo, si mos me një stime, pas i pas gazetave që shkruajnë. Unë jam i moshuar dhe e njoh mirë sistemin monist, sistem gjakatar. Mi po ky sistem që o të ashti në moment, ky më duket më gjakatar. Se? Më përpara, ma i men, kur kam qenë unë njëri, bojnë e i gabim të thjeshtin në lagje, të thjeshtin në punë, të thjeshtin të këshilojshin, një herë, dy herë, pes herë. Kur ishe i panreqim, atëherë të fusin, burë, më bë këta, që kam mjeli, vaza, ore, hashashin, ka një të shpika që e në të në qeron, hashashin, për kala mëjt për dhimi parku, për gjosë, në gjotë e atëherë me një në shpi. Këta një e dhyën e i mushën burë, që të pjatë mërë burë, s'ka një djeri për jashtë më, kjo nuk e di që të thejmë, kjo është një sistem më gjakatar se i diktaturës, se atëherë, për shumë, nuk ka ngërë njëri për bukë, atëherë. Sot, pos të nimojnë e njëri në isen të shëqata që e në zhukë të unë, të lindë, edhe të ngërë dhe që të desish për bukë. Kisha dhe i diska tjetër që shumë bjafderovat e i Sali Berisha. Jo se jam mëj pëtësa për i pëtësa, se mësë jam i asnjonit. Kusë dhe shkoj ati në për të profesat? Kusë dhe shkoj? Për shumë, kur ka hytë demokracia, unë kam qenë 21 vjeqë, e në kam qenë ati e në balë protestët, e të fitum prapë ato bide atyre. Po të shqipë që do fitoj njëzit, dhe shkojnë, janë zgjuar njëzit, nuk janë më njëzit, i themë së librisës, jo juve, nuk janë më njëzit e nëndhletës, janë të zgjuar njëzit, se cili shef e sapin e vetë, se përse këta, si kjo qeveri që është e shi, si ajo që do me ardhe tjetër, ato punojnë vetëm për vetën e tyre. Ma që e zgjata shumë, faleminderit që më dëgjova. Faleminderit juve, zotri, për opinionet që dhatë. Kalojmë në një tjetër komunikim të drejtë për drejtë me qytetarët. Provojmë përsëri me komunikimin me linjën me apelin ton të vazhdueshëm. Qytetarët momentin që kapin linjën e komunikimit me ne, të ulin zërin e televizorit, se ndryshe bëhet i pamundur komunikimi së bashku. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Të lutem uleni pak zërin e televizorit e dëgjojnë në sfond. Zotri, bëhet i vështirë komunikimi ndryshe. Po, dëgjoj shumë mirë. Alo. Po, ju dëgjoj. Lidhe me pensionet. Pensionet, jam mirim Halen Qesharake, edhe të rritisht i rogën nga 2 milion dhe për shkatër deputetja, po ministri,
është skandal. Me pensionistët që janë sot, për shembull, me 150 lekë deri 200 lekë apo 300 lekë. Tani nëse një person punon, punon për shkak se është nga natyra e punës, e merr pensionin, ndërkohë paguon sigurisht. Paguon 100 lekë minimumi. Tani kur un punoj dhe jap 100 lekë siguracion, pres mjet mu shteti 5000 lekë në muaj të paktën. Ose edhe në vit, po në muaj të paktën. Un jap 100 lekë, 95, po ti fal, mjet mu 5000 lekë, më shtop 5000 lekë, e kam 200, 205, muaj të 210. Edhe shkona bashkë bashkë. Këtë mendim kisha unë. Pra ju thoni që në momentin kur derdhen kontributet, ju që derdhni kontributet dhe derdhe dhe shteti, kjo është paka shumë idea. Po, do më thonë unë jap ati 100 lek në muaj. Po ti i jep, ti jep 100 lek në muaj, po ndërkohë edhe një pjesë i jep punëdhënës i juaj. Pra kjo është e sankcionuar në ligj, nuk është se paguan i vetëm ju për sigurimet shoqërore, paguan edhe punëdhënësi. Pra kjo që thoni ju konkretisht ndodh aktualisht. Pra, ndosh. Për fondin e sigurimeve shoqërore, jepni ju si punonjës po, me 5000 lekë në muaj. Dakord, pra e kuptova, po kjo ndodh aty në pension. Tash un paguaj 100 lekë siguracion për punën që vazhdoj. Tani më jep 5000 lekë, më 95. A, ju po thoni që keni dalë në pension dhe vazhdoni të paguani ende sigurime? Po. Kjo do të ndryshojë me ligj. Pra ata që kanë dalë në pension, pra pensionistët e punësuar, nuk do të paguajnë më sigurime. Është në diskutime për të miratuar në kuvend një ndryshimi tjerë ligjor. Ju faleminderit gjithsesi për propozimin që shtruat, do të kalojmë në një tjetër komunikim të drejt për drejt tani me qytetarët në hapësirën e tyre në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë gazetar. Më thoni, zonjë. Do të ngre problemin edhe unë si një zonjë për çështjen e kadastrave për të marrë certifikatën e pronësisë. Kam 2 vjet e gjysëm, po? Që kam plasur gjithë dokumentat, kam paguar në e Albania online detyrime që duheshin që të pagosh që të marrë certifikatën e pronësisë, dhe sot po bëj 2 vjet e gjysëm që unë të marrë certifikatën e pronësisë. Nga flisni, zonjë? Unë flas nga Tirana, tona të kam në Pogradec. Po, për... Kam hargjuar 1 milion lek që kam paguar në e Albania online për këto prona. Po? Me një pension 5.000 lek. Ta që ky shtet, edhe pensionin s'na i rrit, edhe leket na i mer, edhe prona s'na i kthen, edhe certifikatën e pronësisë nuk na jep ASHK-ja e Pogradecit, ku do shkojmë neve? Ky shtet hajduk. Këmë thënë me një pension 5.000 lekë, ja kam heqë gojës, kam grën buke krip, vetëm për këmarë certifikatën e pronësisë dhe ASHK-ja e Pogradecit, talet me neve. Kam 2 vjet e gjysëm që presë. Po çfarë ju thonë, cilat kanë qënë përgjigjet kur ju aplikoni për mes e-Albanias, a ju ka ardhur përgjigje nga ASHK-ja, cila ka qënë përgjigje? Kam shkuar dhe vetë, kam shkuar dhe me avokate, këto, nuk jam pronat e tua, më thënë mua, unë e kam fitu me gjyqjet, edhe kam darë faktet, që janë falsifikuar ata që mi kanë 10 pronat mua, dhe vetë juve më keni thënë shko apliko në e Albania, i kam thënë ASHK-së, drejtorit të ASHK-së, në tim këtën vetë që shko apliko në e Albania, paguaj dhe lekët, i pagova dhe leket. Ta shi pse më ndjek të problem ti mua? Nuk këtë në përgjigje. I kam që edhe para 2 muajve, mos dinje, para 3 muajve, që si do bëjt problemi që të katës time. Nuk të këtë në përgjigje, zero përgjigje. Jemi online, merë online, përgjigjo online. E kupton, online i spunon, internet i spunon, e spunon. Do më thënë, është një qeveri që po talet me me, leket po na i vjetë. Lekët po na i me, pensionës po na i rritë. Edhe stalet e ka kryta shi nga që shkoni me vetë fizikisht në ASHK në kadastër ose në ipotek, ta shi e ka kryta me e Albani. Me aplikim online. Albani nuk punon. Her punon, her s'punon. Pra, që është një talin, nda qeverisht nda i poplit vetë. Një kuptova. Faleminderit, zonjë, për shqetësimin e shprehur edhe ju për kadastrën. Një kuptova, kadastra pra një shqetësim për qytetarët, zonja tha për rastin
e saj me kadastrën e Pogradecit. Marim dhe një tjetër telefonat të fundit në program, më thot regjia që nuk kemi më kohë, atëre e mbyllim këtu me telefonatat për sot. Faleminderit gjithë qytetarve që u bën pjesë e koha për t'u zgjuar, faleminderit që na ndoqët.